are 亲戚 ，breed breed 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 no. 对。Pjeta është këto. Në basë të buza ime që është. Ta është më ke puth indirekt. Indirekt. No. Hajde dhe, po të është indirekt. Pak më direkt. Zemra ime. Zemra ime shqiptarisë. Pse ke dhe në i në vënd tjetër që së është shqiptarisë? Se po shëf zjarën e di? A ti për ty zëve? Ti ishë për mua ti? Po. Jo me hymë bashkë. Edhe më mirë, djegën bashkë. Më pëlqen shumë fakti, për faktën nga qëfar kam parë. Qa zëve? Që i shëndronë gjërave që thua. Më duke shumë i pëndosë. Më pëlqen që nuk i le njerëzit me raposhte dhe pëlqimin që ke për dikë e shprej në studio, ja është mrena, kudo, dhe i shëndronë fjales të ndë. Edhe mu më faktën ke pëlqy shumë që personaj, po prandaj më ka interesu që ishe edhe që ishe edhe në takime me mu. Se unë shikojshë që ishe për plasë, që ishe agresive, që ishe e rritë zërin, a kupto? E thësha kjo. Jo, unë e rritë zërin vetëm kur është diçka e pa drejtë. Po, po, ka shumë. A ti e rritë zërin? Po, e di, po, ka shumë goca që edhe kur e kam të drejtë nuk flasin fare, a kupto? Ja. E ti e një goca që e fletë, vla. Kur e kjenë drejt, e kjenë drejt edhe fletë. Ka diçka, unë ta japë vëmëndjen, ta japë mundësin të të njofë, të më njofësh, po flasën përgjithsi. Edhe shikoj se japë një përqindjet madhe nga vetja, edhe shofë se sa marë. Në momentin që unë nuk marë, qatë presë. Në momentin që unë marë, i japë më shumë. Pra ndaj edhe unë japë i më shumë, se sa më japë ti. Kjo nuk ka limit pas dhej. Po unë s'kam limit pas njeri. Edhe mund të më pëlqen diko shumë në botën jam. A këpëta? Kur kam pëlqim vërtet, tashe, jo veqa. Këtë rast, ke pëlqim vërtet? Për ty? Në 100%. E ndjej, ola. Pse? Si që shë ki ndjej ti atë kërcimin ta që kina pasë në prajnë, jam vetëvejtja të ti, ola. Po në përndaj e bëra që e ndjej, ola. Këtë... Pse për më që kënë buzë? Për i këtë bukra, pëse më së qafë? Po përvaj, ola. Në dhe sytë isha shpesh. Në që sytë jam pasër tje e shpirtit. Po në sytë, sytë. Jo, të andarje, në më nda. Të i lafët grabo, vla, palidhje. E, po në besaj të... A më do kushe. Jo... A një pot ma qafën, pra, hëndë, se... Hëndë... Edhe me latë, ma bo. Jo! E, la, për zotë, në zemë. Jo, të mëra e rëta, bratë. Nina shumë rëta, vëtje. Nina shumë vëtë vëtje. Edhe Nina rëta, vëtë. Të duket sfit, të duket eksituse. Si, në duket pa tjetër. Po, ne... E kalion në këtë sfit. Se kam qef, ne e kalion. Dhe me të marrë me vetje. Ma është një është një nga gozat e tjera dhe mund të të përqej shumë. Më së afro, më së afro. Edhe gjithë këtë gjëmë, pasaj i bjeta hedhësh në plera. Në fund fare... Këtë është. Pa i gjë është e sigur, për ashtu në dëshurim e ty, me ty dhe ti të bishë në dëshurim e mu se s'ken nga shkon. Në saj. Së në gjënë juve? Puzën, ka shumë. Hadi këtu afërmi, hadi zemë. Jo, se jam e fundë të shkurëtër. Hadi kështu. Si kështu. Aush. Hadi zemë. Prit. Po pëse si të ndjeshe ti nëse unë dalë me një djal tjetër në takime dhe kam afërmi të të. Që dhe reagojnë nësi kja frimitet me të, e ndjenë ola, që këmë të bonë, e ndjenë edhe me të, pas taj varilesh, këmë punë tonë dhe s'me nëmë me ty, qau, që këmë të bonë, unë jam qështu, unë e s'lo, unë në kjo hapsirë, po hajtë se s'ka lidhe, e ka bo, po nuk e banë mua, e banë një herë hetë. Nuk me ndonë se mund tjetë gabimit e ty? Për që atë unë, kur të bojsh afirmitetin të jo, është gabimin të? Po. Kështë e ola gabimin të? Po, sepse ndoshtë ati nuk më kemë bush sa duhet, sa ke lënë hapsirë që unë të kemë afirmitet me dikë tjetër? Nuk e shikon këshu? Nuk mundet më kona jo. Pse nuk mundet më kona jo? Se unë e di që bëj. Që bënë? Unë e t'kapi për vetë.